nuk ditë këtë bërë një revolucion o përpoq për sigurinë rrugore. Në fillim i shtrënguan shumë, dolën policët, kam tani prap. E vuri ripin ti zej? Tani prap, tani prap. Po se po e vuri ripin është një revolucion. Unë, nuk e vë ripin akoma. Nuk e vë ripin. Jo, do më kapin sa dalë që këto. Oke. Nuk e kam vë ripin. Të postoja një pak të deklaratën gjithë. Nuk e vë ripin në bazë 12. Po, e, tani, do të nëve dhe për që do. Do marrë.